Si është bërë e ditur nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Laboratori i Virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik ka konfirmuar në snatën e mbrëmshme dy raste me COVID-19 apo siç e njohim tani më të gjithë koronavirus. Bëhet fjalë për një rast të importuar nga Firenze, njëri 28 vjeçar i cili ka udhëtuar në automjetin e tij dhe ka hyrë në Shqipëri nga pika e Hanit Hotit dhe një kontakt i ngushtë familjar infektuar me koronavirusin COVID-19. Strukturat shëndetësore po trajtojnë të dytë prekurit, faktikisht djali dhe babai, të cilë janë gjendje të qëndrueshme shëndetësore dhe po vijojnë të ndiqen nga ekipe specializuara mjekësore në spitalin infektiv. Ministria e Shëndetësisë do të informojë më tej në lidhje me masat e marra për strukturat shëndetësore, që në momenti i marrjes sinjalizimit, protokollin klinik dhe epidemiologjik të ndjekur sipas protokollit të përcaktuar me të gjitha hapat nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, që është edhe udhëfyesi ynë në këtë proces, qysh se është shfaqur ky fenomen kërcënues. Por ajo që ka një rëndësi themelore në përballjen me këtë situatë dhe që është këshilla bazë e Organizatës Botërore e Shëndetësisë është domosdoshmëria për të ruajtur qetësinë dhe për të ndjekur hap pas hapi burimet zyrtare nga sistemi përkatës shëndetësor përsa i takon individuet dhe përsa i takon vetë shtetit, të gjitha masat e parashikuara që duhen përshkallëzuar hap pas hap. Dhe faktikisht që nga mesnata e mbrëmshme ne kemi përgatitur edhe hyrjen në skenarin e parë, i cili ishte para përgatitur nga Komiteti Teknik i Ekspertëve.